Armando Arami, të falenderoj për informacionet më të fundit. Në fakt, ne do të vazhdojmë me mega operacionin e GKK-s, ku edhe qyteti Vlorës është bërë pjesë. Kontrollet kanë nisur aty prej orëve të parë të mëngjesit. Për të mësuar shumë informacione, lidhemi me Jerola Zia. Jerola, përshëndetje. Atëherë, cilat janë informacionet e para për operacionin që po zhvillohet në qytetin e Vlorës? Ju përshëndes, ne jemi pozicionuar në drejtorinë vendore të policisë së Vlorës, aty ku qysh prej orës 4 të mëngjesit të sotëm ka nisur edhe ekzekutimi në teren i disa urdhër aresteve të lëshuar nga SPAK. Të paktën deri më tani, nga informacionet paraprake, mësohet se është mësyrë në dy banesa, por pa arritur të gjejnë në to personat për të cilët ishin lëshuar urdhër arestet. Një prej banesave rezulton të jetë shtetasit Fatmir Hyseni, i shumë kërkuar i drejtësisë për dosjen dhe ekzekutimin e Santiago Malkos. Ndërkohë, të paktën nga burimet paraprake brenda bluve të Vlorës, mësohet se në banesë nuk është gjetur asnjëri prej personave të kërkuar. Të paktën nga informacionet paraprake, mendohet që të mos ketë mësyrje në banesat të tjera apo urdhër arreste të tjera sa i takon ekzekutimit të urdhër arresteve të lëshuara në SPAK nga qyteti i Vlorës. Kjo edhe për shkak se mendohet që ndoshta ka pasur rrjedhje të informacionit apo le të themi është mësuar paraprakisht për këtë aksion që do të thotë që të paktën deri më tani ai mendohet të jetë ndaluar për të rinisur në ditë të mëvonshme. Këto janë informacionet paraprake të cilat mund t'ju jap deri në këto momente nga drejtoria vendore e policisë së Vlorës, ku të paktën deri më tani mendohet që aksioni është ndaluar. Ishim me gazetaren e A2 CNN nga qyteti Vlorës, Jerola Ziaj.